ndodhemi në shkollën një ordel Misja, por me mend edhe me zemër, edhe me punë, ne ndodhemi në të gjitha institucionet arsimore që hapen sot në Shkodër, të arsimit parauniversitar dhe arsimit parashkollor. Në këtë fillim shtatori është ngjarje ndoshta më shumë se kur pas një ndalimi që ne kemi pasur për shkak të pandemisë. Është një ngjarje e bukur që për gjithë fëmijët që dhe nxënësit që drejtohen bankave. Kështu ka qenë për ne kur rriteshim e kështu është sot për shumë fëmijë të cilët për herë të parë do të drejtohen bankave të shkollës gjithashtu. Dua t'i uroj të gjithëve suksese dhe mbarësi. Është një vit I rëndësishëm. Nuk do të jetë I lehtë, kjo është e sigurt, por një gjë është e pa diskutueshme. Ne do të përpiqemi që me angazhimin e mbështetje në të gjithë stafeve që punojnë, sidomos mësuesve, edukatorve, kujdestarve, përmes atyre që shërbejnë në shkolla, në kopshte, në qerdhe, në të gjitha qendrat e arsimit të mund të bëjmë të mundur që të sigurojmë kushtet e përshtatshme dhe reduktimin e riskut. Kjo është sfidë. Duke qenë I rëndësishëm arsimimi për fëmijët tan, urimi jem shkon për të gjithë mësuesit, për të gjithë edukatorët, për të gjithë stafet, psikologët, punonjësit social. Shkon për kujdestarët të cilët punojnë në qardhe dhe në kopshte, e suksese me zemër të gjithëve e marsi dhe qoftë një vit I mbar shkollor për të gjithë. Si paraqiten realisht kushtet? A kanë çdo shkollë termometër duke qenë se të premten diskutuar që nuk ka termometra infrared? A janë të pajisur me kushte higjienës sanitare, duke patur parasysh problematikat me ujin e pishëm, por edhe me termometër? Keni parasysh që gjithë matura u hap në një periudhë, qoftë e kujtoni më një herë pas mbylljes së gjendjes së jashtëzakonshme. Në fund të qershorit, fëmijët ju drejtuan bankave të shkollës, Ministria e Arsimit bëri të mundur në atë kohë që të shërbejnë të gjitha shkollave me termometrat, pra një masë mbrojtëse, para prake, por njëkohësisht edhe me të tjera instrumente që duheshin për stafet mësimore. Në rastet ku do verifikohet që ka një mungesë, do përpiqemi që të bashkëpunojmë me Ministrinë e Arsimit, bashkëpunojmë me zyrat vendore në mënyrë që të sigurojmë na kohë mund të edhe të prishen, është normale, por ne do të mund të sigurojmë që të mbështesim ata në vazhdimsi. Ndërkohë po përpiqemi që të fillojmë edhe të sigurojmë edhe maska. Kjo në fakt është një masë tjetër shtesë që vetë shkollat, fëmijët kanë marrë, por ne po përpiqemi edhe atë ta mbështesim në vazhdimsi duke pasur parasysh që do të ketë një periudhë të gjatë, po flasim për një vit të tërë shkollor. Lidhur me sigurimin e kushteve. Në fakt në shkollat në Shkodër kushtet janë të përshtatshme, që do thotë ne kemi klasa të mjaftueshme për të siguruar vendodhjen e barazlarguar të nxënësve. Ka shkolla sigurisht që janë me dy turne, është një sistem mësimor që ne kemi gjykuar edhe kemi mbështetur në fakt Ministrinë e Arsimit për këtë mënyrë pune, sepse ekziston mundësia që kjo të bëhet në Shkodër. Fatmirësisht infrastruktura në Shkodër e funksionon këtë. I kemi mbështetur dhe vazhdojmë të mbështesim të gjitha shkollat me materiale higjienike dhe mjetet e tjera të punës. Do asistojmë të gjithë punëtorët sanitar dhe ata që bëjnë kujdesin gjatë ditës në shkollë, që të kenë trajnime të vazhdueshme për mënyrën e sjelljes dhe mënyrën e shërbimit, dhe kjo është e domosdoshme, sepse kjo kërkohet nga të gjithë, një mënyrë të sjellur ndryshe kërkohet nga të gjithë. Dhe nga ana tjetër, nuk kemi problematike që lidhen me furnizimin me ujë të pishëm. Në rastet kur ka defekte, ne kemi vepruar më një herë, kemi një trup të gatshme që shërben për dezinfektimin. Tashmë me një kalendar ne kemi vendosur që ta bëjmë këtë dhe sigurisht do të jetë sfidë, nuk është e lehtë, por parashikojmë që nëse do të jemi të gjithë të kujdesshëm, ashtu sikur se ishim sot në mëngjes, jo vetëm në shkollën Njërdan Misja, por edhe në institucionet e tjera, do të bëjmë të mundur të menaxhojmë pandeminë, e cila në fakt është një rrezik për të gjithë. Kjo do të mundësojë që shkollën ta frekuentojmë dhe ta mbështesim. Nuk ka gjë më të rëndësishme se sa arsimimi. Zonja Ademi, një pyetje të fundit. Ndoshta është jashtë temës, por kemi të bëjmë me shkollën. Ju si prind I një fëmijë, cilin e keni në shkollë, e keni plotësuar atë formularin e Ministrisë së Arsimit ku mbani përgjegjësi se nuk keni askënd me Covid dhe djali juaj e ka plotësuar atë dhe mban përgjegjësi, si e gjykoni këtë lloj formulari për fëmijët cilët shkojnë në shkollë që duhet ta plotësojnë? Unë duhet të deklaroj që nuk jam e smur me Covid, por kjo nuk mund të konfirmohet në aspektin mjekësor. Që do të thotë vlen deklarata në aspektin e një përgjegjësie sociale që ne duhet të kemi përkundrejt familjes njëri tjetrit, për të
ndoshta edhe për vlerësimin e vetë dijes, thjesht për të kontrolluar edhe veten çdo ditë, çdo mëngjes, nëse kemi shqetësime, kjo vlen, imagjinoni për fëmijët, është gati një shtesë detyre, por fakti që ka një protokoll të tillë, do duhet ta respektojmë para. Kjo nuk siguron të qenurit të pa infektuar, përkundrazi. Mendoj që sigurimi një mbështetje me testim të vazhdueshëm, ndoshta edhe me kontroll të vazhdueshëm mjekësor do të ishte një mas tjetër shtesë që në koordinim me qendrat shëndetësore të lagjeve, dhe ky është një propozim të mund të merret në konsideratë. Vetëm testimi e nxjerr dhe jep rezultatin. Deklarata thjesht është një kujdes për të thënë që kam shqetësime apo s'kam shqetësime. Kjo nuk mund të konfirmoj në asnjë rast gjendjen shëndetësore të asnjërit dhe kjo është më se sa. Ka mjek dhe infermier të mjaftueshëm që mund të kontrollojnë nëpër shkolla? Ne kombinojmë shumë mirë dhe domethënë bashkëpunojmë me qendrat shëndetësore të lagjeve. Në Shkodër ne kemi mjek të mirë, sidomos mjek të shërbimit parësor, mjekët e spitalit gjithashtu, rëndësishme është që ti sigurohen mjetet edhe kujdesi. Nga ana tjetër, gatishmëria e tyre ka qenë, vazhdon të mbetet dhe mendoj që do të mund të koordinohemi më shumë në nivel lagje për raste që kemi nevojë që ata adresojmë dhe kjo jo vetëm bashkia, por mendoj ata që punojnë drejtuesit, mësuesit, shkolla ka nevojë që të punojnë në vazhdimsi me qendra shëndetësore, që janë ne nuk na mungojnë. Në secilën lagje do të ketë ngarkesë për mjekët, patjetër, ka ngarkesë për të gjithë, por një bashkëpunim i mirë do të mund të siguroj një kontroll më të mirë. Ne kemi hysët në një shkollë pothuajse tërësisht të rikonstruktuar, e cila do ketë edhe pak punë në të ardhmen, por përgjithsisht sot kjo shkollë ka krijuar të gjitha kushtet më të përshtatshme që mund të ketë një shkollë në qytetin e Shkodrës. Nuk e di më larg, por të paktën sot, domethënë fëmijëve i ofrohet kushtet më të mira të mundshme, qoftë për distancimin, qoftë për higjienën e tyre. Përmendin kryetaria termometrin, i cili mat çdo fëmijë temperaturën në hyrje, të gjithë do dezinfektohen në hyrje të institucionit e më rrallë. Pra besoj se sot ne jemi të lumtur, ne dhe i gjithë komuniteti që mulën dhe më thanë fëmijë të kësaj zone. Dhe falenderoj në mënyrë të veçantë, e falenderoj punën e madhe që jashtë bëj, një punë e madhe me të vërtetë, gjatë një periudhe shumë të vështirë. Tani, a ka vështirësi shkolla? Normal që ka vështirësi. Ndoshta duhet nalem pak tek mjeku apo infermieri. Ne faktikisht jemi ndesh me probleme të shëndetit edhe gjatë, edhe për para periullës së Covidit, pra me fmi, me temperaturë, me fmi e problemet e tjera, tjera, tjera. Ne do njekim të gjithë protokollin, i cili, dhe me tha, në momentin kur shohim një fmi i cili, ose edhe një person i personelit i cili ka një problem shëndetit, ne do njekim të gjitha hapat që na e lejon urdhri Ministrisë së Shëndetësisë. Në fakt, Misja e shëndetit publik ka sjell, ka bërë një plan për edhe për infermierë dhe mjekët që do ndjekin faktikisht procesin gjatë këtij viti shkollor. Ne kemi një infermierë, por nuk do të jetë e përditshme, do të jetë 2 ose 3 herë në javë, domethënë do vi të bëj një inspektim.